adresën e ti, po thot këtu. Namet Naimit ka qenë, sferjes byksajt, ka qenë regjistruar në emrin Naimit në vitin 2018. Sferjes byksajt AB. Ndërtimi i faqeve, për, të më thonë, këj ka punu faqet për internet, edhe ai ka qenë drejtar, edhe ka qenë pjestar i bordit, statusi jo aktiv. Që nga dy... Në 2018 është thëmiluar, jo aktiv. Po, kanë qenë aty Valmir Spahiu, Liridona Spahiu, Naim Urseli, edhe drejtar, edhe antar i bordit. Po, kush është Liridona Spahiu? Liridona është gruja e këti, ish gruja, se edhe kjo është i ndarë për i gruës. Kush është kjo? Valmiri. Qa përvajson? Është një bjallë aty. Të më thonë, ajo veç e ka formue dhe ka shkapos. Si mund ma përshkruash Naim Murselin si individ? Po, si individ në atë kohë kërë e kom njohër, ka pak, po tham ka pak se tash po dje që nuk ka qenë aftë të tiqë, po ko një sjelëshëm. Në fillim ka qenë një sjelëshëm, ka di që qka me thonë dhe qysh me vepru, nuk kom pas në i mendim të keqë për të në atë kohë. Por i ka pas disa... Ka qenë pak i veçantë në mënyrën e ti. Në që kuptim? Po, së zdi që është... Shfarë dhe... Shfarë dhe... I ka pas ato... Vizantit e tina. Së me thamon një shemblë konkrete, po... E ka pas njëre e ka një... Do njëherë një parandje... Për një nëjë person. Kështë që edhe në e ka pas nëjë parandje, po do këtë isha se është e mirë, apo është e keqë në filin. Mandej... Si që dole edhe për media që e publikoj si stash identime dhe e kom vrej që është parandjen ka qene pak ma e keqe. Kështu që ka qene pak, di që është të thënë, dhe kom pas një parandjen për të, për këtë jo. Parandjen kur jo thoni, zdoni ta etiketoni si një gënjeshtar dhe një mashtrues? Jo, nuk dua ta etikoj si ashtu, po mendoj ma shumë si e disha që diçka une për veti kur i kom bizneset e mija, kom qef në drejtim të mirë dhe mi bo halam. Dhe mënyra disa herë, disa ideja që i kam posur për mi bo në lokal. Nuk e kom di që i kam qenë të duhura. Për ndryshaj, për muaj apet ka qenë një person që ka pas ideja, gjithë kohën ka pas ideja. Ideja të reja për biznese, jo vetëm për këtë lokali, po edhe për biznese tjera. Por une nuk i kom ligjuar edhe shumë, se i kisha edhe biznese të mija. Unë nuk e di në emër të kujt i ka pas të biznese. Një biznes tjetër që i del në i Murselit është me humbje, i falimentuar. Me një Valmir Spahiu. Po? Del një biznes i falimentuar. Po, ndoshta ka pas, une nuk e kumë shyrë historinë e tina, por si që për del tash në media, e gjitha për dalin mas një kohë, kështë që nuk di që ndo thëmë për biznesur. Mirë, ato të bëjtë, se kumë di që kam pasur. Naim Murseli, kishte në djenjin tënde, ka i shumë të ardhura sa të blinde një vilë 350.000 euro në Prishtinë? Ndigjo nuk duat të spekuloj, nuk i di se si e ka pasur të atën financiore. Por si pas shpreje se ti se si ka dollë publike, a i ka pasur paro dhe si i ka dorë nuk i di. Mendoj që ka punuar, po mendimi i ka qenë imi në atë kohë tash nuk i di, tash po dollin sene tjera që nuk e kum ditur. Liridona, gjatë kohë që ka qenë punësuar tek ti, ka qenë e siguruar? Ka qenë ajo është siguri e punës, por nuk ka qenë shumë e mave. Ajo është vetëm nëse i ndodhë diska në punë. Nuk ka lidhje me siguracion privat? Jo, as pak. Ajo është vetëm në punë. Po në siguracion në privat, mund të meret ato shuma që janë përmëndur 20 milion euro, 1 milion euro, 800.000 euro?
nuk e di se ku i kanë marrë ato numra, nuk ka mundësi aq shumë atë mdoja mi marrë të nësë i di. Jam këtë që 30 vitë ma shumë, e di që ashtë të nuk ka ato shumë atë. Edhe shetë më koni a i firmës të modhe, nuk nëshmi marrë aq shumë. A ka njerës të tjerë që e kanë lënë Suedin për Kosovën? Nuk e di, ndoshta. Jo, flasë. Mone që jo, jo. Pra, një njeri një që punon në Suedi nuk mund të ketë një arsye për ta krahasuar financiare, po flas mes Kosovës dhe Suedis, këtë do zgjidhë Suedin? Ja, gjithëherë kisha thënë Suedin për shkak që këtu janë mundësi pak më ndryshe, është tjetër, si mund ta them, një tjetër standard këtu në Suedi, por mendimi im ka qenë se ai ka thënë që edhe vetë do të shpërngullet atje që me punuar i ka dhe bizneset atje dhe ka thonë që mangat fikshiltari Zotri Pacoli me qenë mangat e prezencën e ti do shta mindimu.